Përshëndetje, unë jam Aida Kadiu dhe punoj në Intesa San Paulo Bank Albania. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë si të mbrojmë kartën nga përdorimi i pa autorizuar dhe disa këshilla për të përdorur kartën në mënyrë të sigurt kur kryen blerje online. Si të mbroni kartën nga përdorimi pa autorizuar? Karta mundëson aksesin në fondet e llogarisë tuaj 24 orë në ditë në 7 ditë të javës, prandaj është shumë e rëndësishme të dini si ta përdorni atë për të shmangur rreziqet e keq përdorimit. Është thelbësore që karta dhe të dhënat e saj të ruhen e të përdoren me kujdes në mënyrë konfidenciale. Firmoseni kartën tuaj më njëherë në momentin që sapo e merrni pranë bankës. Kjo i mundëson tregtarit të krahasoj firmën tuaj në faturë ose në dokumentin e identifikimit me atë të kartës. Mbani shënim numrat e telefonit dhe adresën e bankës. Kështu mund të raportoni më njëherë humbjen e kartave apo veprimet mashtruese. Vrojtoni kartën gjatë një transakcioni dhe merreni atë sa më shpejt të mundeni. Kjo zvogëlon mundësinë e kopimit të kartës apo numrit të saj pa dijenin tuaj. Verifikoni me kujdes faturat për pasaktësi. Shkatroni kartat e vjetra duke i prerë në vendin e numrit apo çipit përpara se të hidhni. Kontrolloni rregullisht aktivitetin financiar të secilës prej llogarive tuaja bankare. Raportoni më njëherë çdo transaksion të dyshimt duke telefonuar bankën. Njoftoni bankën përpara se të ndryshoni adresën ose të dhënat personale. Mos e lini asnjëherë kartën jashtë portofolit, pa qenë vetë prezent aty. Karta është personale, mos ja jepni askujt kartat tuaja. Nëse dëshironi t'i jepni dikujt akses në llogarinë tuaj, pajiseni me një kartë shtesë. Memorizoni numrin PIN. Mos e mbani atë në portofol apo ta shkruani në kartë. Përdorni me kujdes ATM-t. Gjatë shtypjes së numrit PIN, sugjerojmë që të ruani tastierën nga vështrimi i të tjerëve. Vendosni dokumentet shoqëruese, kontratën, numrin PIN e të tjerë të kartës në vend sa më të sigurt dhe jo në të njëjtin vend me kartën. Disa këshilla të thjeshta për përdorim të sigurt të kartës për blerje nëpërmjet internetit. Bëni kujdes në dhënien e çdo informacioni apo të dhënave personale të kërkuar përmes internetit, sidomos kur bëhen oferta joshëse për punë apo mundësi investimi dhe fitimi. Banka nuk do të kërkoj në asnjë moment të dërgoni të dhënat dhe kodet tuaja përmes emailit apo SMS-ve. Mos shënoni asnjëherë në një email numrin e plot të kartës apo numrin PIN. Bëni blerje vetëm në faqe interneti të njohura për ju dhe që sigurojnë konfidencialitetin e të dhënave. Instaloni një program sigurie si antivirus apo anti-spyware dhe rinovojeni gjithnjë ato dhe sistemin tuaj operativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në edicionin e ardhshëm. Bashkë, miropafshim.